cilët harxojnë para, pavarësisht ku i gjejnë ato para, por harxojnë para për të bler lobinge, lobinge personale, personale se partit nuk fitojnë asgjë, por personale. Në Amerikë janë maskarenj. Pa përjashtim të gjithë, maskarenj. Janë të ndyrë, të poshtër dhe nuk përfaqësojnë popullin shqiptar. Përse duhet harxojnë para? Këtë nuk arrit, nuk kam arrit ta kuptoj kur. Përse duhen harxuar para për të bler lobing, për të bler deklarata, për të bler takime, për të bler foto, për të bler video me politikan amerikan? Pse duhet bërë kjo gjë? Në favor të kujt është kjo gjë? Kujt i shërben kjo gjë? Sa i shërben këto gjëra, këto pistlloqe të propagandës popullit shqiptar?